Festa e Bajramit ka qenë sot qendra e veprimtarive në komunitetin musliman. Hirësia e tij Hafiz Sabri Koçi pas predikimit të Bajramit në faljen e namazit ka përshëndetur të gjithë besimtarët musliman. Po vlet do të urojmë të rrojnë i lirë me demokracinë e vërtetë dhe me unitet kombëtar. Po për të varfrit. Për të varfrit sa më parë të hyjnë zemrat e besimtarëve. Për t'i konsideruar ato si pjesëtar të tyre. Me urimin e festës së Bajramit besimtarve musliman, presidenti i Republikës Recep Mejdani, i cili ka vizituar sot komunitetin musliman, ka dhënë urimin e vet edhe për median. Këtë mesazh shpresë për të ardhmen e Shqipërisë Evropiane, unë kërkoj ndihmën tuaj. Ndihmën tuaj qytetar larg atyre ngjyrimeve bardhëzi, por ngjyrimeve të zakonshme të jetës. Në gjithë ngjyrat e Ylberit, ashtu siç është jeta, ashtu të jetë edhe shtypja e media jonë. Gëzuar dhe njërë. Janë dukur përsëri bashkë sot në ditën e Kurban Bajramit për të treguar unitetin e partisë të tyre, kryeministri Meta dhe kryetari i Partisë Socialiste Nano. Në urimin e Bajramit, Meta ka falenderuar veçanërisht ambasadorin Arabisë Saudite për ndihmën e dhënë gjatë krizës kosovare. Kemi marrëdhënie të shkëlqyera edhe me Arabinë Saudite dhe me Si botën arabe, sidomos gjatë krizës Kosovës, do në forcum këto marrëdhënie shumë me Arabinë Saudite veçanërisht, me Emiratet e Bashkuara Arabe, që vazhdojnë akoma misionin e tyre edhe në Kosovë. I kanë uruar festën e Bajramit i rësisë të tij dhe përfaqësues të përfaqësive diplomatike në Shqipëri, përfaqësues të SBS në Tiranë, si edhe ambasadori amerikan në Shqipëri Joseph Limbret. Sot nuk kanë munguar as përfaqësuesit e grupimeve politike, si edhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Edhe një herë shfrytëzoj rastin të uroj besimtarve musliman shqiptar ju gëzuar këtë ditë të nderimit të sakrificës. Dita e sot me i fton shqiptarët të sakrifikojnë gjithnjë për të mirën. Hirësia e tij Hafiz Sabri Koçi ka përcjell për të gjithë mesazhin e vet kundër dhunës, vëllavrasjeve dhe aborteve, një mesazh ky që është drejtuar të gjithë pushtetarëve që qeverisin sot në Shqipëri.